si mundësi për të dëgjuar, për të kuptuar se çfarë ndodh, se çfarë mendojnë ata që janë përfshirë në arenën e saj. Si mundësi për të bërë punë të mira bashkë me tjerët dhe jo për të hedhur helm, fjalësh, liga për të tjerët. Ne mund të kemi plot arsye dhe mund të gjejmë edhe më shumë justifikime se sa arsye për të thënë se ai konflikt skandalos në atë mexhelis që është prekja e përjafshme e nivelit më të ulët të jetës publike, të sjelljes dhe të komunikimit publik nuk është faji ynë. Por ne nuk jemi sidoqoftë të pafajshëm. Përkundrazi, dhe faji ynë nuk është se jemi burimi i atij konflikti. Dihet botërisht që burimi është tjetër kush, i njëjti që doli nga thellat e historisë së trisht të shqiptarit kundër shqiptarit, qysh se mori jetë parlamenti dhe nisi jeta pluraliste në Shqipëri. I njëjti që mori peng sa mundi e kurdo mundi Shqipërinë përmes duar të mbrapshta shqiptare, sa pa jo vetë shpallë shtetë në vitin 1912, dhe që tani më e ka katëndisur Partinë Demokratike në një qisternë të ndryshkur helmi, e cila nuk i bën më asë një punë, asë dreqit vetë. I njëjti që ndodhë për ditë ajrin e jetës politike dhe publike, duke çoroditur këdo që e thith akoma atë ajër me pasionin e dasis vjetër, ndërkohë që shkaqjet e asaj dasie kanë vdekur me kohë e me vakt. I njëjti që elmon për ditë turmën e tij të tkurur si një sy i verbuar nga drita. Fajin është se ne jo thjesht nuk e kemi bërë dot dallimin me bartësit e konfliktit në atë parlament të shëmtuar, njësoj si fjalë të ulta që derdhen aty pa e sapë, po asë nuk e kemi bërë të gjithë përpjekjen e duhur për ta bërë të qartë për të gjithë këtë dallim të domosdoshëm. Jeta parlamentare nuk është vetëm arena e seancave kuvendore. Asë nuk nisë dhe mbaron në mbledhjet, në dhomat e grindjeve të komisioneve të kuvendit. Karriga dhe tryeza e kuvendit janë për të ulur për vendimarjen. Po detyra e deputetit